Nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të ndalemi sërish në zhvillimet politike në vend. Kujtojmë se ditën e sotme gjithashtu pranë KSZ-s janë regjistruar edhe Partia Demokratike, LSI-a, por edhe Partia Socialiste. Do të jemi në komunikim drejt për drejt me Skype me zotin Arben Plumbi. Mirëmbrëma, faleminderit për kohën tuaj. Mbrëma. Zoti Plumbi, keni depozituar ditën e sotme, sikundër e kërkon dhe procedura, kërkesën për të regjistruar në zgjedhjet e 25 prillit pranë KSZ-s. Së pari, çfarë po bën Partia Socialiste në strukturën e saj, pasi ju keni nxjerrë edhe platformën deputetit që duam? Po, është e vërtet, ne sot kemi depozituar të gjithë dokumentacionin e nevojshëm për të bërë regjistrimin e forcës tonë politike pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Dhe njëkohësisht vazhdojmë të gjithë procedurat e tjera ligjore për të cilat kemi përcaktuar dhe afatet në kodin zgjedhor. Si forcë politike, brenda strukturës tonë, jemi duke vazhduar si me fushatën elektorale, takimet aq sa na lejohet me elektoratin tonë në bazë, por edhe njëkohësisht me procedurat e tjera të përzgjedhjes e ekipit të ri që do të konkurrojë në zgjedhjet e 25 prillit. Ju me të drejtë e thatë që ne kemi zhvilluar një proces tashmë që dihet nga 10 deputetit që duam, një proces i zhvilluar online në platformën e Partisë Socialiste, i cili në finale kanë nxjerr një numër kandidatësh, të cilët janë testuar edhe janë trajnuar edhe nga trajner të huaj dhe për cilët kemi marrë edhe feedbackun për kadës. Do të ketë filtrat të tjerë më të këtyre kandidatëve? Jo, filtrat kryesor kanë mbaruar, tash është vetëm çështje e përzgjedhjeje në të gjitha qarqet. Pra sipas zonave nga vinë edhe kandidatët të cilët kanë konkurruar në platformë, ju janë shpërndarë strukturave të Partisë Socialiste në çdo qark për të parë mundësinë për të integruar ata në listën e ardhshme, sigurisht vendimarrja do të takojë strukturave të Partisë Socialiste. Po, e qartë, edhe ndërsa paralelisht trajnimeve që kanë marrë këta kandidat, po themi të ardhur nga kjo platformë, janë duke punuar edhe me strukturën e vjetër të Partisë Socialiste për të bërë një gërshetim në vizionin që profeson kjo parti? Atëherë, ekipi aktual i deputetëve të Partisë Socialiste është i gjithë në teren edhe në punë, për të vazhduar komunikimin me njerëzit dhe jo vetëm me strukturat tona të Partisë Socialiste, por edhe me elektoratin në përgjithësi. Njëkohësisht kemi afruar njerëz të rinj të cilët po ashtu po i shikojmë për të krijuar mundësinë e një përzgjedhjeje figurash të caktuara përfaqësuese të forcës tonë politike, dhe bloku i tretë është bloku i atyre të rinjve që konkuruan nëpërmjet platformës deputetit që duan. Të tre këto grupe sigurisht janë duke u shqyrtuar nga gjitha strukturat e Partisë Socialiste, në fund fare do t'i takojë pasaj kryesisë partisë për të vendosur për ekipin drejtues në secilin qark. Por të gjithë njerëzit e Partisë Socialiste, qofshin ata deputet aktual apo kandidat, janë të gjithë në teren duke punuar. O, i qartë, ndërsa të gjithë janë në teren, zoti Plumbi, pa diskutim që nuk mund të rrim pa bërë këtë pyetje dhe pa bërë ndoshta disi edhe një konstatim. Jemi në një situatë atipike për shkak të pandemisë COVID-19, jo vetëm në vendin tonë, por në mbarë botën. Si rrjedhoi do duhet që pavarësisht mesazheve të rëndësishme që japim kundrejt qytetarëve për të ruajtur distancën fizike, për të vendosur maskën dhe larg grumbullimeve mbi 10 persona, duket se edhe ndër rradhët tuaja nuk është zbatuar kjo. Pse? Po është e qartë që jemi në një situatë krejtësisht të pazakontë dhe tashmë jemi prej disa muajsh po bëhet gati viti. Dhe me dinim që herët që kjo fushat do të ishte ndryshme nga gjithë fushatët e tjera me të cilat ne jemi mësuar, e gjithë politika shqiptare, po edhe ne si forcë politike që kemi lindur dhe kemi vazhduar të ekzistojmë si një forcë që jemi pranë njerëzve për të bashkëbiseduar me ta për të parë sy më sy, sigurisht kemi të gjitha kufizimet që na kushtëzon vendimet që mere në raport me shëndetin dhe jetën e njerëzve, të cilët jemi të gjithë koshjen të shpjesa më e rëndësishme dhe për para shëndetit as kujt nuk vlen një votë më shumë. Ne jemi përpjekur dhe udhëzimet tona janë që të zbatojnë me rigorozitet të gjitha masat
që ka vendosur të marrë Komiteti Ekspertëve, por nuk përjashtohet në një rast si në një dikush mund t'i treguar edhe jo i vëmendshëm, sidomos gjatë kësaj periudhe së fundit, kur vemë re që në fakt po thuaj se gjithë shoqëria ka qenë shumë e qetësuar, më e relaksuar në raport me masat. Dhe shifrat po tregojnë që çdo lloj mosvëmendje e përfshir edhe neve si politikanë apo si struktura partiake dhe detyrën që kemi për të bërë një fushatë elektorale, nuk duhet t'i neglizhojmë sepse përndryshe pastaj do detyrohemi që të kemi masa akoma më të rënda të cilat nuk i dëshiron askush. Jemi në një fazë pandemie dhe të gjitha ato masa të cilat na imponohen duhet t'i zbatojmë me rigorozitet për të mos patur shtrëngime akoma të mëdhenjshme. Dhe jo thjesht në funksion të fushatës elektorale, po e theksojmë me forcë e para fare e shëndeti i njerëzve, kalimi i kësaj situate me sa më pak probleme dhe në mënyrë dhe qanë me sa më pak humbje jetësh nga qytetarët tanë. E ndërsa ju thatë më lartë që i gjithë ekipi i Partisë Socialiste janë tashmë në teren si pas organizimi dhe porosive të strukturave kryesore, qëfar vijet të re, cilat janë problemet kryesore që shfaqen qytetarët dhe ku ju do të fokusoheni për t'i dhënë asistencën tuaj në të ardhmen? Po, gjithë aktiviteti i forcës tonë politike është drejtuar në dy mënyra, pra organizimi i parë ka të bëjë me strukturën tonë, pra me vetë antarët e Partisë Socialiste, në organizata tona, mënyrën se si po organizohemi në teren. Sigurisht përpiqemi në të gjitha rastet që takimet të mos jenë më shumë se sa 10 veta. Kjo është puna që kryesisht bëhet në tavolin, por edhe në teren me strukturat tona. Dhe nga krau tjetër ka edhe takime që organizohen me simpatizantë Partisë Socialiste apo mbështetës të forcës tonë politike, të vizionit tonë, të programit tonë, të filozofisë tonë. E theksoj edhe njëherë që pavarësisht rëndësisë që ka fushatë elektorale, pavarësisht rëndësisë që ka fitimi dhe lufta për çdo vot, më e rëndësishme nga të gjitha, më e rëndësishme se çdo gjë tjetër është shëndeti i qytetarëve dhe kalimi me sa më pak pasoja i kësaj situate pandemie globale që na ka përfshirë të gjithëve. Atëherë, nga jo çfarë nisëm që në fillim të bisedës së bashku, zoti Plumbi dhe krahasuar edhe platformës së re, pra tham deputeti që dua, në një farë mënyre Partia Socialiste ka një risi këtë vit, ku në përmjet kësaj platforme do t'jenë vetë qytetarët, pra që zgjedhin deputetin edhe më pas trajnohet. Mund të themi që ka një ndryshim rënjësor kjo për Partinë Socialiste? Në fakt, në çdo zgjedhje parlamentare, ekipi përfaqësues, jo vetëm Partia Socialiste, por e gjitha partitë, por në mënyrë veçantë Partia sonë, dhe unë për këtë jam duke folur, rinovohet dhe futen në elemente të rinj, filozofira të reja, futen energji të reja, futen në figura të reja. Rinovimi në grupin përfaqësues të çdo palëzgjedhje ka ekzistuar dhe ka qenë vazhdimisht, por ajo që është e ndryshme këtë vit është që përveç kësaj, këtij normaliteti që është bërë në çdo palëzgjedhje, ne kemi hapur mundësinë, jo thjesht brenda strukturave të Partisë Socialiste, po edhe për njerëz të cilët nuk kanë milituar ndonjëherë në partinë tonë, ndoshta s'kanë dhënë as kontribut të drejtë për drejtë në forcat tonë politike, për të garuar për ekipin e ri, pra për qenë kandidat në ekipin e ri, duke përqafuar në mënyrë të veçantë filozofinë, mentalitetin dhe programin e Partisë Socialiste. Kjo ka qenë qëllimi i platformës deputeti që duam, i cili ka zgjatur rreth 2 muaj dhe ka përzgjedhur një grup të rinj dhe të resh, të rinj dhe të resh, ndoshta mund mos jenë vetëm në moshë, por të rinj dhe të resh në politikë, të cilët tashi do të hyjnë në fazën finale për të parë mundësinë se ku dhe se si do të përfshihen në secilin qark në listat e Partisë Socialiste. Është, me këtë rast dua shumë që të falenderoj të gjithë atë grup të madh njerëzish të cilët besuan të platforma jonë, të cilët konkuruan edhe uploaduan të gjithë materialet e tyre në këtë platformë. I falenderoj të gjithë, ishte një besim shumë i madh ndaj nesh, por sigurisht në fund fare do të jemi të detyruar që numrat janë ata që janë, edhe pavarësisht faktit që kemi qenë të entuziazmuar nga numri i madh i atyre që kanë aplikuar, në fund fare duhet të përzgjedhim, besoj më të mirët. Zoti Plumbi, ju falenderoj shumë për kohën tuaj, uroj punë të mbarë në vazhdim. Faleminderit juve, natën e mirë.